Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Është me qenin Van Damme. Ne, mirë. Hajde. Share live, no çuna, share Bëni live. like e gjithë e, e shifsha Po jetën, çuna, bëni dojnë dhe sekond, po të kërkoj një nder, po deshët. Kash, Share live piranja e gjithë. jeni jo bash, s'po Ta marrim këtë loj, edhe lojën tjetër pasandaj shikoni. Ore, ju që më ndiqni, Share valla. live, të japin Le të themi gjithë Ja marrim edhe një avion Duhet të fitohet kjo lojë. Ka çka Rob të kuptimi shtëpisë ka. bëni çfarë don hidhin në balkon. Dje që Këtë lojë do ta fitoj. Si pako postale. Ka marrë ky më vonë. Dhe këtë do ma bëni për Duhet të fitohet kafilje, kjo pas lojë. të ndihmoni as. Shpërndani live-in Të gjithë këtë. bashkë. E, të marrë Bëni e screen gjithë gati. e shifsha Share jetën. live, no çuna. Do të Share dojë. live gjithë. Share live. Shpërndani pilafin. Share live Të gjithë na pak. Share live gjithë. Të gjithë na E, pak. e shifsha jetën, jemi jetë s'janë me tre O pikë. Klevis, o Klevis, Pirë mor njerë me tre pikë. o Klevis, o Klevis. Ai qeni tjetër nga ka origjinën? Share live, no çuna, share live. ky do dhe Share origjinën live. e qenit. Share live, share, share, share. Like, Normal o share, vlla, like, se atë share, kthesh me qenin në Van Damme. Të gjithë po. Like edhe share, o çuna. O Klevis, po një loj, zere muhabeti me faqe. Ja ke gjithë për i like, ose na mban me muhabeti pa Po një loj, zovlla se mban me muhabet. Pa vëlla, zëri, pa vëlla, se na Tre pikë, tre pikë. Bëni e, bëni tre pikë. Like edhe share të gjithë, o çuna. O gji. Like edhe Një tre pikë, ku ja, ku te ekrani, e, e, të gjithë në loj, like edhe share. E, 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 e. Të gjithë në loj, çuna, Van të Damme, gjithë në edhe loj, share, like edhe pesë share, minuta like edhe le të share. si Të gjithë Jo më bela se si them ashtu po jo. 5 minuta. 5 minuta. Nuk i them ashtu. Futuni të gjithë në loj, si dhe Nuk i unë them ashtu. Sorry, ja. Ndihmojeni pak, suportojeni pak tash. Suportojeni pak, o vlla, tani mos e bëni, po të mira i bën pak postale. Tash me qenin Van Damme. Gangsta, gangsta. A doni të qeshni, a doni të argëtoheni? Merjani këtë lojë, o vlla, po e humbi. Nga tjetër, ka po origjinën vlla, qeni se jo, do jetën atë, Klevis? po Merjani një lojë të pak, suportojeni pak. Edhe ju të mi, do vlla, kaloni, ndihmojeni, suportojeni një Bëni lojë. like e gjithë. Një lojë, 16 lule suportojeni. nuk na tregon. Doni të qeshni, po suportojeni të pak në një lojë. Bële. Suportojeni një lojë, 16 300 lule. 63. Ju gjeni një nga unë dhe nga Fabio. Po pa kur t'ja bëj. Lulet lart e poshtë, çuna, lulet lart e poshtë, lart e poshtë. Para në qeni do ja përpara bim. Lulet lart e poshtë, o Klevis, foli lojës lart e poshtë lëvizin. Lart poshtë, lart. Po foli lojë ti. Lart e poshtë, o çuna, lulet. I plotësuam. Çuna, ju lutem të qeshim. O çuna, futuni të gjithë në lojë, lart e poshtë lulet. Edhe suportoni një lojë or burr. Kaloni tek Levisi të gjithë, ore, të gjithë edhe ju të mitur, edhe futuni një lojë, suportoni, jo shok. A doni të qeshni vëlla? Futuni Priti një se e lojë, ka me qenë suportoni, jo tani. shok. O çuna tani, o çuna gjithë ka Futuni pa. një lojë gjithë bashkë, të gjithë. Futuni ka një lojë për dy të gjithë, çuna dhe goca. Futuni një lojë për dy të gjithë bashkë. Jo, Futuni të gjithë për dy çuna, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, futuni të gjithë për dy, për dy, për dy, për dy, të gjithë për o dy. çuna dhe pas, dhe pas. Futuni të gjithë për dy çuna, futuni të gjithë për dy, për dy, të O gjithë çuna për dhe dy. pas. Po, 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 Futuni të gjithë për dy në lojë, o çuna. Për dy, për dy, për dy, lart poshtë, lart Për dy, futuni të gjithë çuna. O çuna të kërcejmë. Futuni të gjithë për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, se i kapi. Futuni të gjithë bashkë, futuni të gjithë bashkë, çuna të gjithë bashkë. Djala bëri, bravo, Elvisi. Djala bëri, Elvisi. Futuni të gjithë për dy, për dy, të gjithë bashkë. O, skuci, ku plakut, o Enrik, u pa Futuni të gjithë për dy njëra, godite më njëri valla. Godite më njëri atje për dy, godite më njëri ja, vazhdo. Ba ba 15 atje para, 20000 pikë. Çuna goca, edhe ju me tre pikë rujt zoti. 681 veta i rujt zoti gjithë. Mos harroni e në datën 19 qershor. Të enjten, Po jo. në mbrëmje në ora 9 Qeni, me Shqipërisë në darkë. Tek lojë 5 minuta me Ka kush do rrezë çuna shebu sa do të ka përça. Si rrezë i qeni, Top, do të fitu shesh më rëp shtëpi me qenin. Profilimi i TikTokut, gjithë shajni çuna burra goca gra. A ka kush na Edhe unë interes nga në murri gjë, o jam, o vlla, çuna? o Spanja, trujt zotin, nga murri jam edhe unë, o A vlla, ka shumë, kush shumë na interes në respekt, gjë? A ka kush na interes në gjë, o çuna? A ka kush na interes në gjë? Por e ka na njëri na i doresu te mua. O, Po çuna Klevis, goca, o Shkodra O, rujt zoti. Klevis. Shkodrani, faleminderit. Respekt. o Klevis. E, kush ka na njëri na i doresu çuna goca, janë disi tu eri, 688, 5 veta. Ka na njëri na i Jo, doresu, jo këtë lojë, Luan, jo këtë lojë për zotin. Mos lojë. Njëri njëri dorezo, shkrepe njëri dorezo. valla. Lojën tjetër edhe okay. Po vela do Shkodra. O Klevis. O skocez. Klevis. Ore Fabio, lere lere Klevisin O, Klevis. në psikologin tënd. Klevis. Ure çfarë rasti Jo, çfarë ka, jo. qeni ai ishte në shtëpi e pa. Te ruj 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 lojën tënde. Ai është qenë serioz. Lojën tjetër s'ka gjë le të Ai fitoj. ishte qeni ngordhur në Është qenë tamam, është qenë në shtëpi, domethënë qenë që është qenë tamam. o. Ai ishte ngordhur ai rëp. Në si qesh Fabio la la. Ai ishte qenë serioz ore. Respekte për dy lloj. Klevis. O Klevis. Po pra këtë do ta fitojmë ne, tjetër mos e s'ka gjë. Jepi të gjithë, jepi të gjithë, jepi të gjithë. Të më gjën mër burr, nuk më gjën. Ore të dëgjoj, të dëgjoj. Sa vjeç është qeni? O, do merre me qenin sa vjeç është qeni. A Ti e ka ke kush interesin dorez, të o ma çumo? mua vetë fitosh lojën, o vlla. Merre njëri një lojë. Ti ke skemat e tua, zoti Fabio Lala. Merre njëri një lojë Po, drejt. Kamiza qeni jot, kamiza. Foto njerë të gjithë bashkë, ore, si te unë, si te Klevisi, ore. Ore, pa shkepe Po, njeri. njerë Vetë më. Se na ikën, o vlla. Vuni vuni se si Po di. na ikën o 10.000 pikë, o profesor! Zjarë, çuna! Po qa zjaro, kari në pikë. Po u ndes, o Klevis, po u ndes. Po kari profesores, o vlla, brate një prapë, unë o profesor! Po qa të bejo, ti dhe vetë aty. Po qa të bësh si të plasi kari ty ti në kuzhinë, ke alamet kuzhime. Do ashe do pish, do t'i qish motrën. Unë kam me ta Edhe marrë. do Lojën tjetër qishe, s'ka gjë, do o të zan. lagjesh. Unë do bëj dënim, s'do bësh ti. Plasi rroçka ty. Urnat. Tani do jetë loti me rob shtëpie. Sa i Jo, rrezikshëm jam kameramen, Po, jam, ka motër. qeni o burr. Iko Klevis, ah, man, i ke me qenë. Po jo do ikë sa ka Po babalja me zi priti që të mira qenin unë, o. Lojën tjetër gjë. I kam shokë këtu i bëm shko komentoj, të marr lojën Klevis, i kam thënë jo këtë lojë lojën tjetër Klevis. Kështu që i ik me qenë. E ore ta marrë marrë unë tani. E, respekte për ju gjithë prit një sekondë. Jeni Po pa ndani 600. kur do e verë muzikën, Ore ka po njeri tani telefon. telefon. Presidenti si njerëzit se mollën 3000 pika. S'kam telefon, Më thanë lajke të gjitha. vlla. Ka njeri telefon që ti vën Van Damin. O skocez. Elvis, faleminderit. Po, po, që? Djala Bërie, Enrico, faleminderit. çuna, hyrë zotit gjithë, Një një qauko, faleminderit. Jo do kërcej Van Damme. Lalaj 07, faleminderit. Van Damme. Niko, faleminderit. Shkodrani, faleminderit. Eral, faleminderit. Eral, faleminderit. Cristian, Muçollari, faleminderit. E, respekte gjithëve tre pishe gjithëve, çuna burra goca gra. Po vlla, jo qeni në zi, jo se e s'bon. Lovi, ba. Du me qenë Lovi, tjetër, qipe vlla. kudo që jeni për botë, për Evropë, në zotë se pshi. Kjo prit prit. Edhe ju që po qeshin, respekt, çfarë themi ne, aq mundësi keni. Se unë para goje, po vita se s'ka marrë qenin, o profesor! Po dale, are vlla! Nga marrë Po qenë. dale, shqip qa modre, filloj me skema atje. Ua. Ore, Po shihni Fabio ti e vlla! Bazin. Ku je më Bazin Trimi, ku je? Ore po dale, se s'ka marrë qenin, o profesor! po se. Po dale se Fabio Lala, ato do, të shpy kari, për qef. Ja se e gjeta po e bëj gati. Mos bëni meme o çuna, mos bëni meme, mos bëni meme. Ore Fabio, Ore dale të marrë qenin, Allah, të iki jashtë, ose nuk e ose po e bëj gati, jo shok, po bëj muzikën gati, jo vlla. O, kari pjesë. Se ramo, qia modrën, se kokën, ore profesor, se na more, na more sytë. E, po kur ti tham mos e më kanë. Dënimi dënimi dhe dënimi lot. Po babale, po kur ti tham se ma shej profesori mesazhin lyj me qenin. Më tha njeri këtu, më tha njeri në koment, ore. Po pra, po ku i karamenja rëp si më shumë. Tani gjej sekond. Fiksojeni tha njeri këtu me koment me qeni, tha nxjerri qeni. Dhe u kota ma tha mendja tha shumë okay në rregull. Ka që më qysyre, e kupton? njeri këtu, pa. Mu si e pash mesazhin rëp se ka njerëz si shoh, po hajt tash ta shoh. Po tash ti ta di ore edhe të s'kemi faj, o vlla, se tani lojë është ose nuk është se ka ndonjë gjë. Po jo për se na ore na nuk jemi dalë am pa gjan burrë, për zotin, po na vdes tu qesh. Se në qanë qenin, se në kapë qenin. Sa të bin qenin ti themi, e, ti themi të tre, jo këtë, atë ishte tjetri. Ere, e, të qenë që do sjelli tani edhe tjerë. Jo, jo, di them se shki tjetri. Dale, duhet të, e jo, lidhe qenin ti më qene? Jo, jo, Van Damin ma mirë, se i kam Ta thënë ta kapë për di O, kam vlla, të po- para në të kërcej me ta. Ore, po i ve, i Se ve, kur i të ve o, pro, miksër. o, pro, o, babal, Sa ratë se i qeni, o vlla? nuk u di. Jo, jo, kur të kape qenin kështu për di kom, kur t'ja bëj kështu, t'ja hulle qenin, ti tham po jo. Në radhë të zyre, duhet mirë. I Fabio je shumë kështu, ja, je shumë gacmus, për kokë të them. Unë e kam qef ta gacmoj vdes për zotin. Rrac der, s'ka qenë rrac der, o që. Qere, ka kenë darë, si me darën ka dalë gjithë gjithë. A ka? Ka, ma si s'ka. Di që... Sa i do hinë element vet, a kupton? Ua Klevis! Të muj live-in e radhës të madhe. Në të mos e një që jam. Nga i ka hik qenin lungomare, o çuna. Po? I ka hik qenin lungomare. Do ishte me pushime. Dale, dale, se do e kapje ai, po rrezik Jo, mos po e. ja pra, jo, jo, po nuk ja pranoj, sa të vidi i tham, hajde këtu, jo, jo, do të shkosh me live hap të kapshe qenin. Pak pak se solli qenin tjetër. Po bëj valla. Pa ande pu, pa ande kofsha pule, rob qiri, prita një orë. Ah, dale. Van Damme. Rob shtëpi edhe ky qenin se isha që që nga gri, që nga kafa valla. Share live-in çuna. Imagjino shkalloj qenin ta hajë tani vërtet një ditë. Share live-in çuna. E, më zonë me me. so good today. Ain't nobody standing in my way. Share live-in çuna. Gonna be a price to pay. Ai duhet të bëj qenin atë valla. So good today. It's so high, and I'm so behind. Get on up, move on out. Ain't no place. O Klevis, unë e qenin to, pa vlla, ka për për t'i kam shumë në to. So good today. Tuko! Ain't nobody standing in my way. Gonna be a price to pay. Hopa! Today. There's a river and I have to cross. Any call. Bol, bol, Klevi se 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 Oh, jo, jo, Klevis jo. faktike dënimi ishte ta kapshe për di kamsh, qenin ta veshëm to. Qere Fabio, qa pas ke? Qenere Fabio. A di ta kapshe qenin për di kamsh, ta veshëm tokë edhe të kërceshe me qenin besh, ka kupton? Po pse qa në berje, nuk kërceu me gjithë qenin ai, mos ja fut kot. Për zotin dhe dhe dhe, dhe Ore, përfundoj. çuna, se mos e bëjnë në njeri meme, ha, ju të meme. Po, Ja, ja. manja men po s'kemi përfundu ke Se mos e jetë. bëta njëri meme, tha profesori ju të memeve. e. Ore, ba, ore Klevis, me këtë që ke bërë sot i Dhe fikso. dhe be, be, meme, tha profesori. Ti këto fapet e era, shef kanë për ta nxjerrë. E, Ma je men po s'përfundum ke jeta është shef tani, me çata si ka bëjnë. Të? Po trajtim ke trajt, e, keq trajtim kafsh. Gjithë e shkruajnë koment. Jo, valla, nuk është keq trajtim kafshë, përkundrazi, ai po e, jep dashuri dhe po merr dashuri me Ajo kafshë. është riba- rehabilitim kafshës, që si të trajtojmë, si të mësojmë kafshën të kërcejnë. Absolu, absolutisht nuk është asgjë. Dënimin tjetër, po deshit i laj dhëmb me pas dhëmbshe me futë dhëmbsh qeni. Në qitë e motrën, dhe ku ka fuqë edhe me qenin. Ka, ka, si s'ka. Autocez. Ku e gjeti e jetu? Po mire. Më shkruaj di Jo, profi. jo, se dëgjoj një sekond tani. Mos bëni kështu. Nuk ka asgjë të keqe të marrësh qenin apo macen tjetër kërcesh në shtëpi, ore. Jeni mirë ju apo jo? Jo po, du... ore, jeni mirë ju, ai nuk nuk e goditi, nuk i tha me godit qenin. Pa i Kemi hap belly dance, kemi hap belly dance për shent, kemi hap. Po Se Klevis, u lava qikse. po Klevis. Po lujtëm tani, ë, profja thotë që ti lajsh dhëmb qenit me furçë dhëmbshe me pas dhëmbsh. Profja. Po ti e tha, ti ma dha si mendim. Jo, unë s'vola fare. Po, Pa bë, prit, prit, prit. Ta tha Klevisi. a Klevisi e tha Po, këtu. pa, është entertainment, nuk është animal abuser. Okej, okej. Është ndryshe. Do i lanë dhëmb qenit, a? Po. Meni shoqen Klevisi është nga Emelista u çmend fare shoqja ime është italiane. Nuk ka gjë edhe. Jo si thojo Eva, ishim duke kërcyer me qenin, nuk po e keq trajtonin, qeni është rrokë ramollës aty. Tani qeni i Klevisit me thamë ndërkombëtare. re. Nuk ka bloku zonin Klevisi mu, nuk më ngjoj. Ore pa dashje, se se kam bërë. Jo, s'ka problem, jo. Jo, profja thash para se Fabio japi një dënim, ti lanë dhëmb qenit me pas dhëmbshe me furçë dhëmbsh. Qa tha? Ti lajsh, ti lajsh dhëmb qenit. Kujto? Qenit. Po, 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 Qa thua tani o vlla? Ti je mirë ti apo jo? Si ja ropo. Profja më tha se thash unë. Re, Profja Fabio. më tha, më tha si mendim. Jo, re, jo, re, Jo Fabio. ti la kam dhe më qenit unë o vlla, qa thua ti? Jo, re, vlla, jo, S'ka thotë. problem, o vlla, ka ka këtu në Europë për mi la dhëmb qenit. Ka Po se mirë, le ta lanë ata në Evropë, unë t'ja laj dhe më qenit e vlla. kush djala në Gjinov? I bëj dush me ujë të ngrohtë, po. Shko profesori, o dhe ai den profesori, bëj dush me ujë të ngrohtë. Ik o vlla, ik ti iki unë ç'pun kam. Po, re, ja, se bëj shakare, o vlla. Po ik e vlla. Po ik e re pyet. Po bëj shakare. Ik nga live, ti po, ik nga live, ç'a bën live akoma ti? Ti s'ke fituar asnjëherë. Qia rob, mi që s'po fiton lojë, po s'po fiton as gifte, kokë kari. Për ata ka drejtë çuna, mbështeteni pak edhe ju, po bëni kështu tani. Për të mbështetur, mbështeteni çike, edhe ju të mirë. Mbështeteni një lojë për do ta fitoj një lojë të paktën. Mbështeteni një lojë, ose- Është vërtet më rob. Një lojë. Nuk do ta fitoje po se i qiu morën. Mbështeteni një lojë, o çuna. Gjithë ore. E ju të mirë kaloni gjithë nga klevizjeve, siç jeni 600 vet, nuk pas keni kaluar gjithë, mbështeteni një lojë. Një lojë. Oh, zot, o zot. Mi mos ta bëj me lari dhëmbsh qensh, okej. Jo, si al, ik ose si laj dhe më qenit unë vlla. Okej, në rregull. Unë vaj, laj dhëm të mia, s'do laj dhëm të qenit unë. Çuna, gjeni një dënim, o Fabio, gjeni një dënim tjetër. o, Hajde tani. Një dënim tjetër o. O prof, ma jap një mendim. O babale. Ma jap një një mendim. Javi babalja. Po ke vis par zotin ai qeni i zi. O vlla, bëj 10 herë si ka poshtë. Po, a din me bo si ka boshë Klevis? Hajde bëjmë gjithë kush deli fundit, ai që deli pari jep dënim fundit. Hale. Ah, hape, se cili për vete, hape e lojnë se cili për vete. Ore, nuk ka adrenalina ashtu, po hajde e bëjmë. Ah, Po pra, po prap nuk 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 fiton Klevisi, se unë un do jap dënim për shembull ti lan dhëmb qenit, normal. ah, dajtë, jo se se bëja të dënim. Po tani çfarë dënimi të bësh ti ti jo Klevis? Po qa dënimi do mi japësh, o vlla, se atë dënim s'ta Po bëjnë të kërcejmë dy qenë bashkë, o vlla. I kanë fshi rob të avionit, TikTokut universale, Luanit, edhe pilit të motrës së Luanit. Qa do të laj dhe më të qenit unë se do tjere Fabio Gjiti pare Lala. tre, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, gjiti Unë pare ai tre. vetëm dhëm të mia me Par fuqë. për tre, o çuna, futeni pak në lojë, Gjiti gifti pare par tre, për çuna tre. goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Futeni në lojë, çuna, gifti par për tre. Puni like, puni like, Sekonda, 10 sekonda, 10 sekonda. Gifti i parë për tre o çuna, mos më leni të fundit. Mua se treshta. Bashkë, çuna, futeni gjithë bashkë. Mbaruam punë ne shok. Gifti par për tre, çuna. Po çuna. Po zgjidhë, vlla, zgjidhë. Ë, A trujti Bravo. Të gjithë pak më para ora. ora. Nogu faleminderit, unë se treshta da faleminderit. Puna goca e rujt Zoti gjithë, e, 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 Bravo qoftë valla. Pa ti gri, zjaramita, bravo Të gjithë pak më para. Hajde të ndryshuam për dënimin. Goca, o goca, të rujt Zoti shqipe, respekt ka motra. Hajde të ndryshuam o Klevis, hajde të ndryshuam për dënimin, va. Haj, daj, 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 daj. Ora, kujt o zemra? Ore mos ani se jemi se cili për vete të kam vëlla, ai që Kujt deli ora të pari babën jep e dënim dyshi ore. fundit. O, ç'ma që të rrojnë ora. Ai që deli pari jep dënim fundit. O Po çuna. na ndihmoni çike vëlla. Rregulloj unë. va. Ue Vetë fitoj unë, vetë fitoj unë me shef. Vlla, ta pe derë. Shikor vëlla, bëjnë gjithë se irë sa ndihmoni Për ri tre, vëlla. të çaj, fare. 600 veta këtu në live asnjëri s'më ndihmon valla. Çuna lule, Tre veta janë që ndihmojnë, dy veta, tre veta. Futuni pak në lojë, çuna goca, çuna goca në lojë. Po na ndihmon ai njeri, shifsha jetën, po na i ka pele me na i zemrën, me na i gjë, me na i stren, me na i gjë valla. Pse kështu jo valla? Raj. Edhe tre o çuna, edhe tre lule, tre lule. Futuni për tre, o Ore, çuna, tani, futuni Po të gjithë për tre. Dile më bet. Oj pash. Tre lule o çuna, llogarit jam. Futuni të gjithë për tre, çuna. Çuna. Për herë tre, mi sa ta hapet e tresh, për herë tre. Respekt o çuna. Te cili për vete është valla. O sweet baby. Po çuna kur Te kështu është loja, se cili për vete. Ai që deri pari jep dënim të fundit. Çuna, futuni të gjithë për tre, të gjithë për tre, të gjithë për tre, çuna. Futuni në lojë për tre. O sweet baby. E, që se se cili për Vetëm vete. për tre, vetëm për tre, vetëm për tre, vetëm për Për tre, tre. o çuna, Vetëm goca, o Kenti, o çuna, futuni të gjithë për tre, për tre, për tre, për tre, o skocez. Që me më burr njëri më burr. Për tre, çuna. Babi Grik, bravo. O, Kenti Milano, o skocez. Am ka Asnjë dhe O çuna, hallë. e ti këta rotë spisë ngelën fundit. Esën për tre. Çuna goca, çuna goca. Bravo, e, ce, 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 ce. O skocez. Ti me njëri se 24 sekonda. Or no. Po shkeve me njëri në na njëra. Ja, kështu si fa, Kiro, thashë hengra. Keve të dalë njëri pari, o, të dalë njëri pari, ti marri ki Fabiolani. Po shkeve më burr njëri O çuna dhe pak o Niku. Respekt o çuna dhe pak, ikim dhe pak, dhe pak, dhe pak se Po na. ti e vlla. Bravo, Dhe shqipe, pak, dhe pak, dhe pak. Use tre shtata, faleminderit. Bravo. Po, bravo, po, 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 qa bërë, vlla, ty s'njoh fare. Loraj. Gjendje, faleminderit. Bravo, çuna. Zoti, shumë respekt kushdo qofsh. Veç mos na lini të fundit me rob shtëpi. La adrenalina, la dënimi. He, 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 s'mos më lini të fundit, valla. Dy shelege në një portë, dale, dale, Njëra bekje tjetra, sorkë moj, dale, dale, dale. Një veçër një një moj, Ore Fabio, dale, dale, live, Ah. po të sa të me moj, dale. Unë të kisha fitu di vesha sheni më shef tani këtu dhe vetë po sheni. mondi Andi. Këtu me shen. Respekt, o bro, shumë faleminderit. Të do zemra. Po, po, çuna. Mirë, na bëni pak follow, çuna, moni një kot. A, Ose ju mos, goca bëni follow, të sa çuna të të quajnë, plakës dhe na iki piçke e mendjes, o valla. O vini. Ore rëndë rëndë qa bën gjë valla na na na. Pse pse këto qash ka kolegë. Po tani, Me ore, gjujtë vlla, shka sa më jam unë. Ku je? Se cili për vete jemi çuna goca, se cili Po, për vete po. mos më lini të fundit paktën. Ka Qa valla. dënimi, qa dënimi t'japë, çuna, komentoni qa dënimi t'jap. A kemi doreza jo? Mos më lini të fundit valla. Na Ku ti piçke jam e tani? mendjes. Qa dënimi t'jap, ore. Ku do profesor? O të Po fundit fundit, më burr se s'ka marru loja. komentoni, çuna, ta jap dënimin. Çuna po, goca mos loja. më lini, ju rujt zoti edhe ju me tre Komentoni pishe. pak, s'kemi Fabio, të shqiptar. Fabio, po, S'kemi deri me tre. Më bëhet me Fabio. O çuna, Për ju veç miq. se 400 Ju pikë. rujt zoti. Komentoni shpejt, Defini që- shpejt, çuna. Që s'gjuni gifte valla. Po dola unë s'bën këtë visi, po dola unë i funit, se unë i funit jam aktualisht. Merreni me gifte ku po keni një jetë reale valla. O trujt zoti, o Edhe me gjë që duhet, please. O nik sekondin e fundit o fare la, fund. sekondin e fundit o trujt i zoti Pak më, fare di sekondin e fundit se kështu na llogarisin Do lojën. bëhet budalliku në fund, dëgjoni Pe, shoku. mos më lini të fundit. Shkepe, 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 njëri tani, shkepe, shkepe, shkepe. Shkepe! Mos më lini të fundit. Stop, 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 stop. Ora, shkepe, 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 Stop, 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 stop. Bravo! E shi qysh do la i fundit po. Yes, Kocezi, yes, Niku! O Erald. A, u rujt i madhi zot, u rujt, ha, o zot. Ba, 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 dola i Po fundit. mondi, ke marrë dorezë. O, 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 Ke marrë dorezë. Plakës o vëlla. Interesante. Të dy keni marrë doreza. Po mom, Po, bro. pa qa bosh këto O qofsh. vim. O çuna, u rujt i madhi zot, o Një çuna. veçëni në ti moj O, o, bro. Nale, nale. Pse Profesor, nuk i, pse nuk i jap dënim të, mo, të mori qenin, ta ven këtu në shef, ta man 5 minuta qenin në shef në lojë. Pse si jap dënim? Po pse ti e di qa dënimi ti jap unë, unë fitova vetë. Po tani një dënim më po, bukur. Use Fabio, tre zgjodh tani, ai e lojën e Gjendje, fitoi. faleminderit. E fitoi lojën ai, ai Ti di. lan dhom qenit, ti lan dhom qenit, vetëm No, u kërkoj. faleminderit. Tani, o mon, do çuna, faleminderit. qa dënimi ti jap, Miri, faleminderit, djala Bërie, faleminderit. Po, vlla, fen qenin shef. faleminderit. Sekondë, o vlla. Eva, Dale, dale, se i kam Kils, çuna këtu me vlla. Po mon, Andi, qa me Okej, o, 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 Balti bro, Grill, le të më faleminderit. gjenë çuna tuj, le të më gjenë çuna tuj mu. Po çuna, ju si keni gjykë profi, të Zoti, një gjithë ta vetë qenin. Dale, kështu. dale. Kura ko sa graj, rujt zoti. Ta man qenin. Po mondi, këtu me top pak e vlla. Çuna ju zoti gjithë dhe ju Po zoti me gjithë bëni fatur like. ti dhe skocezi. Gjithë ju rujt zoti, gjithë me Komentoni ju të dy pak qa mendimi keni. Respekt. O të lanë dhëmë, do vlla, o çuna, o të lanë dhëmë. Profesor, ti do na hapësh dënimin? To, to Një sekondë, o Glevis. Karamari Glevisi, u Erald. Një sekond. Një sekond. Dale vlla, po mendojmë. Njëri thot si duash ti. Dale mondi ç'a thot? Por e jepin edhe një tjetër çka që janë e buzë. Sekond, dale, tani. Ti la i dhëmë. Mafia të zoti vllai. Do vesh gishtin në tokë, edhe do 30 herë. edhe do rrotullo 30. 15 herë, gjysmën e asaj që do Fabio. 50. 15 herë. Okej, 25, 25, po e Po e zbres. Fabio e di unë e vëlla, nuk e di ti. Po Pa vlla, 50. po falja, thot 50, unë 30, 25 pak. Jo, jo, 15 herë të rrotullohet. Të ver gishtin të rrotullohet 15 herë. Po mirë, të paktën me shpejtësi, ha, ja bash. 5 vjetere. O, o Klevis, dëgjoj një sekond. 5 herë, 6 herë, 7 herë nuk merrem mend fare, o vëlla, rrotullohem edhe unë tani, burrash, e kam seriozisht. Unë e bëj çdo ditë mëngjes për sport. 15 herë. Edhe unë e bëj, edhe unë e bëj mëngjes për qarkullim gjaku. Po, Po bro. iko se se bëj fare, me që u bë të tre bashkë që po një njeri jep mendje te ti kari pidhi, jo loni, jo Jo, boni, unë them mos e bëj. jo. jo, unë them Klevis, mos e o, Po bëj. e ka se kam qiro O Klevis, unë them mos e bëj atë. Iko se mos apo e të bëj tre atë ju apo lozi me pafka ju apo çfarë po O bëni? skocez. Jo, jo, Klevis, unë them mos e Mirë, bëj. atë në rregull. Merr një Mos e 500 bëj. ekshe kape 3 herë vëlla. Ç'a të them unë? Çfarë të bëj? Merr 500 ekshe kape 3 herë. Ua, she sa fal në botë. Po Klevis mirë. A di ç'a të ke, a di ç'a të bësh? Bëj një përshëndetje. Çfarë të bëj? Përshëndet ë, si Bujar Qamili, thoj këtë përshëndetje e kemi për gjithë çunat e gocat që na ndjekin. Kjo është kote burr, ashtu e bëj unë. Përshëndetje për Ne ke nati Fabiola, ç'a keni zone ti pari? Përshëndetje për gjithë çunat e gocat Po, që na do me vi, ndjekin. Fabiola, Respekte, ç'a keni? i rujt Zoti. Këta e bëj dhe unë, o burr. Po re, be, be, Po be, jo, ti, Olona, se po ta zët komshiu. Ti Ndryshe vëlla. E ti, vlla ka 500 Gjej lekë sekond. për mua. Më bëj një përshëndetje speciale për Mondin edhe për Skocezin. Po e dua speciale. E, e rujt zoti Mondin edhe Skocesin, ja rujt zoti familje dhe mbarësi kudo që të jenë vlla. Ja bën zoti Bruce vlla. Respekt. Vazhdojmë. Ç'a të bëj unë? Ky është dënimi? Po. Ç'a ke? Minut, unë 100 herë i them faleminderit tu njerëzve si më gjuajnë. Lidhe qenin. Po pse unë s'po kemi miliarda herë, na e kam tërë po ç'a kemi Fabiola? Po ç'u ndjes? Po ju të dy sa të falja e çuna dhe unë. Ç'a të bëj unë i shkret. Ç'a ke? O vlla, do t'ja bëj dënim thjesht fare o Klevis. Edhe ti të kënaqesh, me rob shtëpi do kënaqesh. Po, Po, do të kënaqesh. Po jepi dënim o baba. Për zotin Ti to jepi dënim. Për zotin do kënaqesh. O vlla, Ja do një dënim ti kënaqesh. Fabio Lala si gjuaj një. Është është dënim që do kënaqesh, për zotin stalle më. A do ta dënim thjesht fare. Bjeri me Po dorë. dale një ro dale se e bët fakt e kryer. Po vlla, ja, ja, bjeri me dorë live. Ore, po do laj pari do jap dënime the more. Ore Po, pore. hape një Bjeri lojë. me dorë live, vlla, dhe vetë kënaqesh dhe publiku të qeshi. Po si të qeshi vetëm me mua, të bëj vetëm unë dënime? Po, ore, ky është dënim për të kënaqur, o plak. Po ku e dini ju që do dal unë i fundit valla? Ore fito, o skocez. Fito lojën o Klevis, hap lojën, fitoj o shok. Pa velo në çuna na limoni çike valla. Hap lojën e dënim Aha. valla. Po vjen nga lagështira këtena unë duke të dalur në fundit të dorët. Jepi Po na një vu drejtim para, çuna. na vuri para. Hajde, hajde Fabiola. lym për shef, e për shef e kemi, për shef e kemi këtë radhë. E Jo, hëngra jo, unë jo, duket. jo për shef se kam bërë 7 dënime unë. O vlla, jemi nuk jemi dishe dishe. Tek e tek, ai që deri pari Mbajte i dënimi. dënimi, ti ti dënime dam si mbajte dënime. Pari dënimi Të bëj fundit. dënime. Ore mbana dënimi tha i përshëndet jo valla. Kena ta thirrur, po xhimi. Gifti i parë kur të hapet kjo është për tre çuna dhe goca. Doli profesori i parë, zone ti Tek gifter 3, tek gifter 3, çuna goca, çuna goca, tek gifter 3. Rald. Gifti i parë për tre Përveç çuna. Raldit është Futuni një tjetër të tek gjithë gifter na 3, pak tek një gifter lojë. 3, tek He gifter 3. gjithë, ai që deri pari i dënim fund, ai që deri pari. Të Zeza gjithë po vinë në për lojë, dole. çuna, të gjithë Ditë në Zeza lojë. po vinë Gifti në i parë mota. për tre. Ure, na. Armando, Për tre. gjithë, na një Invest. gift. Gifti i parë 713 veta. ai. Investitor. Gjithë lojë, gifti i parë për tre. Tek Gifti gifter i parë 3 për në tre, mota. çuna, futuni të gjithë në lojë, tek gift për tre. Për e treshe nga, për e tre sa ta hapet e treshe. O, Çuna, o Gendi, futuni të gjithë në dorezë, o çuna, futuni te doreza, të gjithë në Dorez, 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 dorez. Po futuni të gjithë në dorezë, çuna, futuni në Secili dorezë. për vete, secili për vete, eri Dorez, doreza. dorez, dorez, Ka na iri dorez se na vllai. Dorez, o çuna, futuni të gjithë në dorezë. Ka na iri dorez se na vllai, secili për vete është valla. Të gjithë në Po, na, dorezë, çuna, shpenzoni futuni këtë në dorezë. Ja, ja, ja. Si ja profi o burr O dënime. Armando, futuni në Ja, dorezë. ku janë pikët, ai që deri pari i Na, dënim. me pas klevisi me fitu, Ka na na han iri me dorez, dhom në shkeve tre. iri dorez se vllai është shqipsha jetën. E, shkeve Atë iri kam se punë vllai. Po Gendi, Se ma kurseni i dorezi, qifsha të motrën. kush e mori dorezën tjetër, o çuna, Se shikoni. ma pak. kurseni i dorez mua, i qifsha motrën. Shikoni pak. Ju baj me Ta Allah, zej, dan Klevisi, kemi Mondi, dan. kur të hapet Ma lojë, kurseni i dorezi, dorez, qifsha dorez, motrën, dorez, ti të dorez. dal vetëm unë i fundit, bëj vetëm unë dënim. Dime, Po s'ke dime. dorezë se s'ke fitur lojërare. Gjashtë lule, gjashtë lule, gjashtë lule, gjashtë lule. O Rald. O Rald. Pasojnë të gjitha këto, çuna goca, gjithë. Kestion. Shpejt e shpejt. O Skocez, o Armando, O e mirë. o Alevisha, Edhe di lule. Ela, o çuna dhe goca. U gost. O Kush e gost. pati dorezën tani? Kur të hapet erë dysh jeti dorezën. Edhe i lule o çuna, edhe i lule. Kur të hapet erë dysh jeti dorezën çuna. Hidh dorezën, kush e kishte dorezën dhe Po, ne futën kemi të gjithë dorezë, për kemi dy, për dorezë, pesë kemi çuna dorezë. po hap doreza, po su hap doreza, futën të gjithë për dy, futën të gjithë bashkë në lojë për dy çuna. Futuni të gjithë për dy, futuni të gjithë për dy, çuna goca, futuni të Kepe gjithë njeri, për dy, kepe për njeri. dy të gjithë, o çuna, futuni të gjithë për dy, çuna goca, Çuna për 2 futuni për 5, për 2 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 për 5. Po rad. Për dy se jemi kej çuna, o skocez. Po qa të Jo, dalë profesori pari prapë, pari. Valla. Për vetëm unë dënim, Allah. Je Ai ke mos dal njeri pari, unë t'jap një dënim, fitoj dhe na i gift tak ta. o skocez. Po kush ka dorezo, i dhe njeri dorezat. Po po po. Jeni 680 veta. Po po po. 680 veta. Sot jo Nik. Respekt e vlla çka. O skocez. Po Niku, respekt e vlla, trujti i madh i Zot. O skoces, prit laro vlla, o skoces, prit dalu njëri pari o burr, se profja nuk i jap dënime këtij. Qa ke er Fabio Lalo, e di t'jap e di unë. Po prit të dalu njërin e rregullo mund me Klevisin. Por i pari do të nuk dorë shok. Po thy mos gjuna jo burr, sa të kaloj unë pak nalt. Ja mbase të merr lapsi të dalësh i fundit jo. Ha. Ka Po do më ti s'jap lart, mua. dënime, sa kam gjetë dënimin tani ta fus në valixhe. Kush më la më të fundit o profesor, çfarë po thotë ti plak? Fabio në shok. Aha. Valixhe tani, Po ti valixhe. mund dalësh, pse çudi duket? Jo, s'më duket çudi e vlla, po s'më. Ore, do na bëni na i tre pikë ju, do na bëni na edhe na një gjë vëlla, na një gjë çka keni mundësi vëlla, ju s'keni mundësi, ju që s'keni s'keni, ju kuptoj. Të gjithë like çuna. Ma Vetëm thoni like. dil, bëj karin pis, jo të vuri loj, ky jo të vuri ai. Të gjithë like o çuna, vetëm like të Më gjithë. ndihmoni mua këtu, lere se cili për vete është në lojë vëlla. Se kam unë o vlla. se Çuni kam unë. tezës, po pra. Është tek e tek, se cili për vete në lojë. Ai që deri pari e dhëni fundit. Po Çfarë çuna, gjeni na jemi kështu për të qeshur ju, se për të qeshur nuk ka gjë e vëlla. Dëni për të qeshur s'ka gjë. Mendoni në gjë ju shejtanër. Se po ta fitoj. Po mendoni edhe ju këtë në gjë, se nuk e dihet. Futuni të gjithë në lojë aty, pap e pap, po na jepni edhe. Në zinxhirin. Nuk e di profja. Ça? Që të lidhim zhivën. Ri mirë o babale, për kokë time ri mirë. Rri po jo rri mirë ti profesor. Po se di qa pati ky shejtan se ky e prishi lojën ishi mirë 2 e 2 ne me këto pikë sa ka marrë unë këto dy lojë do kishin fituar lojat. Po s'kishe shanse profesor, çu do kishte fituar. Klevisi nuk e llogarit këtë pjesë. Për këtë betojmë, sa i kanë gjuajtur atij që pare dhe mua ne do kishin fituar lojën, kishin vajtur 40.000 Gjuj, bashkë. mor për zotin, ja gjujta mor për zotin. Në lojën e parë po. Ja gjujta për zotin. Këtë për shef, a se më kam unë, po ja kam gjuj këtë për shef. Për zotin po bën unë një gjë për ty. O Luan, po e dire zemrën mos e rri karin Allah, se të më shaka. Po çuna. Po shef. Love you zemra. U Fabio i pari. Mos e lini Fabion të pari do çuna. E po tash do të pari, çfarë mos e lini të pari. Niku, yes! Beto ti e, beto për gjë më të shenjtë si gjuati ti babale se Fabio Lalës. Kush? Are? Po e po tall trapin di apo Po vlla, më kanë gjuj çuna si më suportojnë. Po ore, Po Klevis, më kanë gjuj çuna e rëp të shtëpisë. si më Ishte kjo apo Me kill dhe me gifte. U Luan. Ore, më kanë gjuj çuna si më suportojnë gjithë lojë. Ta i zemrën Luan. Ana, ai si më ka gjuj, ma ka Ua, shkruaj Ua, Fabio, vizitor, duhet ta fusim kampion. valixhe. Qa valixhe, po s'kam valixhe. Radi, Renat, Skocezi, po për zotin. Ore mos e rri me edhe më zemra. Zot, zoti, rëp të shtëpisë. Mos na çon zoti atje plak. Pa shina një valixhe tani? Ç'a do mere? Da fusim valixhe. Ç'a valixhe thu ti re? Në valixhe të madhe, por futet në valixhe në të vazhdoj lojë. Futem valixhe unë, po hajde, hajde një dënim tjetër, plazikari, do futem valixhe unë se do tjetër. Okej, okej, dënim tjetër, merr shenin, vjen këtu, në shef, edhe rri 5 minuta këtu para. E mora një herë qenin, ndryshon betin, hajde, mos i qi motrën mua betit, e, tani, se u jotëm shumë, karin pith, i ka i qiva motrën, ti se s'po fitoj gjë unë. U s'ka fituar kokën leku, qia motrën, vetëm unë dënime. As lek s'ka fituar as gjë, vlla, troç mua beti, pastër, pa gabime. Për Glevit, Po, po, bëre po dënime, lojë po s'po bjasin po kokën po leku. lojë kaq keq kanë fituar lekë burri vetë. Qia rob, vlla. Se janë keq për vete, o shok. Po Gendi, o Armando. Ti? Mos thuj kështu se janë keq për vete për zotin. Po qa, po unë bene si! Po unë bene si me juve, vlla. po bëj asnjë lek me juve. Trosh mua beti, asnjë lek s'po bëj me juve. Po bëj vetëm dënime me juve, po tallni karin ju me mua. Ike vlla. ike. Po pse ra, nuk mo- more pak më para 8000 pika. Qa fut kota ime rëp shtëpi. the. A tet këloja përpara o vlla. Po jo mor di jap dënim tjetër tani kap lekun me kokë. Mere mos e ashtu, Fabio, me Terezi dënime do bo. Jo po se.